në anën tjetër gjatë ditës djeshme Ilir Meta ka pasur sulme dhe të paktën çfarë është bërë publike dhe nga gazetarët dhe ndaj Altin Dumanit. Si e shikoni të ardhmen e Partisë Lirisë dhe çfarë simbolizon Ilir Meta në këtë momente për shoqërinë shqiptare? Të flasësh, që kur i thua Partia Lirisë, në fakt, atë emri kam vënë vetë ata, po ai është një biznes, është një biznes që është ngritur mbi mashtrim, është ngritur mbi vjedhje, mbi korrupsion, dhe një biznes që ngrihet mbi një grehin të tillë, pa tjetër që nuk ka më të ardhme, sepse në moment që zbulohet dhe procedohet, nuk ka më të ardhme. Ne dim që ai ka konflikt dhe me bashkëpronaren tjetër, gruan e tij, sepse vazhdon e ka grua, pavarësisht se thonë hiç grua hiç buri, për sa kohë as data s'u ka dalë në gjykat, data e divorcit. Ajo është një parti që ka marrë fund në radhë pa moralisht, sepse një parti është frym. Është frym, është përfaqësim ideologjisë të një segmenti të caktuar të shoqërisë. Ajo në të gjitha këto ka dështuar. Patjetër që aty ka të ngjashmit e Metës në raport me korrupsionin dhe me grabitjen, dhe patjetër që ka të ngjashmit e tij, po ata janë reduktuar aq pak sa që nuk quhen më as parti as grup. Ne kemi parë që edhe në kur e shoqëruan në polici, edhe bie në gjykat, nuk pati asnjë mbështetës ndryshe nga Berisha. Kurse në lidhje me agresionin e tij ndaj Dumanit, ajo është gjëja nga gjërat më të shëmtuara që ne si shoqëri kemi toleruar. Unë prisja ose presë edhe nga vetja ime që të ketë një reagim më dinamik në mbrojtje të SPAK-ut nga shoqëria shqiptare, sepse ne e dimë që shumë opinionistë kanë goditur lugën e çorbës nga pushteti i Meta Kryemadhit, pasi të dy janë kujdesur të kapin pjesën më të madhe të medjave të opinionistëve, me lekët e shqiptarëve, jo me lekët e tyre. Edhe sot ata, nga që janë të helmuar nga helmi i Metës dhe i Berishës, po dhe mos i Metës, ne kemi parë që sot të gjithë nuk merë me veprat penale, kriminale, të frikshme që ai ka bërë, po merën, jo po e shoqërua në mënyrë të dhushme, jo po këshu, jo po ashtu. Çka për mua është të tufshme? A i kishte gati 2 vjetë që linçonte SPAK-un, dhe gati mbi një vit që linçonte kryetarin e SPAK-ut me një fjalor pejorativ, agresiv, vllavrasës, stimulus edhe për njerëz të tjerë. Dhe për mua ai duhet të ishte arrestuar për gjuhë, nga gjuha, jo gjoja. Jo po e bën kështu, jo po e bën ashtu. Ne duhet jemi në përpjestim të drejt, të jetë reagimi shtetëror dhe qytetar me veprën që ka bërë një person i caktuar. Nuk ka temenara për balë atyre që su është dimë su Shqipëria në 30 vjetë. Dhe e kanë parë si një lopë që duhet të atherin, një të amerin, për të atherin. Edhe kjo mëshira që ata po shpëndaj në eter që jo po së arestoj kështu, ndërkohë ai kishte bërë si majmun i kapun pas pemës, nuk lëshonte se bilet e makinës shante, ulërinte, godiste. Unë nuk e di çfarë mënyrë tjetër mund të bësh me një njerëz agresiv, poshtrues dhe denigrues. Nuk ka rëndësi fare kush është, jemi gjithë të barabartë para ligjit. Të tjerët i kanë vrarë, i vrau Saliu 20 janar njerëzit, që as po godisin, as po bënin gjë. Edhe vendimi i Strasburgut këtë dha për 20 janarin është e tmerrshme. Se si mund të vriten 4 qytetarë për një godinë, se gjëja po godit asnjëherë, nuk është në përpjesim të drejtë godina me jetën e njeriu. Flugert, në qovë se qëndrojmë në këtë dosje, kjo dosje ka diskredituar në sytë e shqiptare, flasim politikisht dhe moralisht tashmë çiftin Meta Kryemadhi, por dhe Partinë e Lirisë, sepse aty bënde pjesë dhe babai nën kryetarës së Partisë e Lirisë, ishin njerëz tjerë që kishin lidhje me Partinë e Lirisë. Nuk po hym deri sepse e cakton gjukata është i fajshëm apo jo, Ilir Meta, Monika Kryemadhi, Xhixho dhe tjertë me radhë. Por moralisht ajo dosje që janë bërë publike, mendoni që politikisht dhe në sytë shqiptarve tashmë dhe ato sondaje që tregojnë që Ilir Meta është më i urryeri, nuk ka më punë politikën shqiptare? Ermal, ajo dosje nuk është bërë publike, ato dosje e kemi ne gazetarët dhe kemi bërë publike disa nga kemi parë. Por ajo që unë dua të them është kjo, dhe për mendimin tim kjo është një moment fantastik në favorin e publikut. Jo se dua
të bëj gjyqtarin dhe të shkoj në burg njërin apo tjetrin. Por ne kemi qenë për herë, Brisi për shembull është një nga ato zërat shumë tashpër dhe shumë parimor dhe drejt, që akuzon ngajherë un kam debate me të, si them nuk mund të akuzojmë kështu, do të jemi më etik. Dhe Brisi thot ato gjëra që në fakt ndodhin me të vërtetë në realitetin shqiptar, mirë po politika në çdo rast, politika po them, na ka paragjykuar dhe na ka thënë ato fjalinë famshme, je shitur, i kanë thënë Brisi tek Rama, mua tek tjetri, tjetri tek tjetri, e kështu me radhë, sepse të janë akuza, s'keni asnjë fakt, e kështu me radhë. Po të shohësh dhe ti e ke parë dhe Brisi e ka parë, jam i bindur. Dosjen e Meta Kryemadhit është një modus operandi se si ka funksionuar lëvizja socialiste për integrim. Pra, thoshte Monika, do flas me Mondin, Mondi ishte ministri i saj, Agjinasto, që ta heqi ekskluzivitetin për këtë. E takova Mondin, fola me Mondin, do e heqi Mondi, dhe ndoshte që të nesëmën Mondi e hiqte atë gjën që pengonte atë kushuririn e Monikës, djalin e tezës, çka e ka nga për garën për atë fibrat optike. Pastaj ka më të largët se aq, se ka i kafër. Se gjithë kushurinë i bën këta për të zbutur të gjithë të këqijat që kanë bërë, justifikojnë gjëra me lidhje gjaku, me smu. Po me sa duket kemi një problem me Skype-in. Me sa duket kemi një problem me Skype-in, nuk e di në këto momente jemi duke folur në fakt për zhvillimet politike. Kemi Flogert Muçi në Skype. Po, kishim një problem me Skype-in. Jemi ok? Po, me internetin, ishte me internetin, kështu ok jemi. Ok. Pra, për ta rithën, modeli operimit, modus operandi i famshëm i këtyre është shumë i qartë. Dhe arsyeja pse këta nga 2009-ta në 2017-ën patën një rritje të tillë në vota nga 50.000 në 200 e kusur mijë është shumë i qartë. Këta e shihnin shtetin si lop për të mjelur, po e them unë, nuk po e them për të therrur, ku ministrat ishin ushtarët e tyre, takimet i bënin në për zyra dhe në për hotele, në për qytet, dhe mbyllnin punët, mbyllnin kontrata, mbyllnin gjithçka. Dhe sot që flasim, pra ne them është një lajm i mirë për opinionin publik dhe për ne gazetarët, kjo dosje është dëshmia e gjallë se si operohet në shtet dhe çfarë bënte dje Meta Kryemadhi që tani më janë në akuzë, dhe nuk kanë më asnjë fytyrë të na dalin përballë dhe të na bëjnë neve politik, sepse dosja flet qartë. Nuk po them më shumë detaje nga dosja, se aty ka komunikime, Iliri që i thoshte atit, hajde nga Londra në Tiranë, është histori e gjatë që një ditë do dali, do zbarë dhe gjitha, dhe ne ditë pas ditë do themi aq sa mund themi për të mos prishur dhe ne hetimet, por thelbi mbetet i njëjtë. Pra, kjo që ka ndodhur është praktikisht çmontimi dhe demonstrimi më i qartë i asaj që ne kemi thënë me kohë. Dhe sigurisht ka një përpjestim të drejtë të opinionit publik me atë që në fakt janë dhe bëjnë Meta Kryemadhi, kanë bërë deri dje. Pra nuk janë kot ato sondazhe që Ilir Meta perceptohet si më antipatiku nga gjithë klasa politike në Shqipëri. Kjo është e para. Sa i përket sulmeve ndaj Dumanit, unë dua të them diçka për cilën pastaj kërkoj dhe mbështetjen e Brisit për të ma konfirmuar ose hedhur poshtë. Në momentin që ti kërcënon një prokuror, prokurori ka të drejtë të të padisi dhe dënohesh nga gjob, për këtë mund të ma konfirmoj Brisi, deri në 4 vjet purg maksimum. Pse nuk e bën Dumani? Dumani nuk e bën sepse Dumani nuk i bie atij karremi. Dritan Dajti ka përdorur këtë formulë. Kërcënonte prokurorin, prokurori e padiste dhe prokurori dilte nga çështja e tij sepse i kishte konflikt interesi. Në qoftë se Dumani do e padisi nesër Ilir Metën, i bie që Dumani të dalë një frikacak, jo frikacak që u trëm nga kërcënimet e Metës, po frikacak sepse do duhet të tërhiqet nga dosja e Metës pastaj, se është në konflikt interesi. Dhe Dumani jo vetëm më fal që të ndërpres. Jo vetëm po ta kallëzoj, po dhe thjesht po ti përgjigjej dije në sallën e gjyqit, ku Meta e ka provokuar, e ka thënë o qenë, unë të kam vatë në veshë të tjerë, ruatja e qetësis,
ka bërë që domani të bëhë më përpara procesin dhe anën profesionale ti dhe jo anën morale. Do imagjino se ne jemi gjithë njerëz. Të të poshtroj një njeri sy më sy ashtu dhe ti të heshtësh. Se por unë mendoj që ta mbyll prisë dhe mund të vazhdosh, por unë mendoj se Ilir Meta, sa do që tani është në një lloj paranoje që është çështje psiqike e tij, Ilir Meta e dinte, kam përshtypjen, dhe avokatët që Dumani dhe dy prokurorët e tjerë nuk do binin pre e provokimit Meta. Sa ata janë aq profesionistë dhe kanë dy parë mend në kokë që të bien viktimë Ilir Metës. Por për mendimin tim tani, Ilir Meta ato mesazhe dhe ato kërcënime dje nuk ja ka hedhur Dumanit. Ai ja ka hedhur Vojo Kushit dhe ushtarëve të tjerë që ka jashtë asaj salle. Pra sigurisht, nëse do e hante Dumani, ok, super, do ishte benefit i madh, por për te ja sajt ai komunikon me njerëzit jashtë, me ata që kanë mbetur jashtë, që ai në mendjen e tij diabolike mendon se ka Shqipërinë nga pas, po kjo është histori tjetër, që ju jep mesazhin dhe strategjinë e komunikimit Teddy Blushit dhe shokëve të tij, që strategjia jonë është sulm frontal, kërcënime frontale ndaj drejtësisë. Dhe për mua më shumë se çka besuar që Dumani do bjerë viktime provokimeve të tij, ai po komunikon me njerëzit jashtë, po ju jep urdhra atyre që ka jashtë, po kërcënon ndoshta dhe ata që ka jashtë, duke ju thënë që juve që ju kam atje që ju kisha si kulishat e mi. Në qoftë se nuk më mbroni sot dhe nuk mbani retorikën time, to që po ja them Dumanit, mbajni mend se i kam edhe për ju. Kjo mendoj unë se është strategjia e Ilirit. Në qoftë se sot shikojmë Metën pas sekurave, klasa politike në tërsi, duke qenë se Meta ka qenë një bashkudëtar qofti Ramës, qofti Berishës, gati qofti i Fatosnanës, ka qenë një prej aktorëve kryesor. Dihet e trembur sot kur shikoni Ilir Metën pas sekurave dhe që sado ai ka 2 vite që përdor një gjuhë që s'është fare normale duke qenë se ka qenë dhe president shteti. Patjetër që gjithë klasa politike është e trembur, nuk është vetëm tani biles, tani që ndodhi dhe kjo me Metën, unë them janë trembur që me Berishën. Po tani që ndodhi kjo me Metën dhe mënyra e arrestimit ti pa kompromis dhe pa temenara, si që ishim mësuar këta që të rinin gjithmonë drejtësia dhe policia me temenara, biles dhe kur bërë këta skandale, tishe policia që kërkon të falje, pa tjetë që janë trëmbur shumë dhe majtas dhe djathas, dhe po kuptojnë që tani po morë një shumë të qarë që drejtësia nuk është më fare në nësqetullon e tyre. Për e të parë, drejtësin, në këto 30 vjet është totalisht e pavarur. Dhe besoj që dhe komisioni i famshëm Gjafaj, tani më nuk ka më asë një vlerë. Për kundrazi, në rrasë se dhe vazhdoj të funksionoj, të pseo dhe funksionoj, kam përshtypjen se më shumë do të bëjë harakiri, se sa do s'jel gjoja pasoja. Arestimi i Metës, unë e them gjithmonë, ka ndarë 2 epoka në Shqipëri. Se ishte Berisha, por Berisha bëri atë kashlliku në famshëm që përfundoj me arest në shpi, sepse ishte thjesht me detyrim paraqitje. Nuk ishte situata e Berishës kaq e qartë dhe edhe kaq e kopsitur sa me Ilir Metën. E rrithem, ndahen 2 epoka, epoka para spakut dhe epoka mbas spakut. Mendoj që vërtet gjithë klasa politike shqiptare, tani që sot e tuti, do reflektoj shumë për para se të hedh një firmë, për para se të bëj çfarë do lloj Alish Berishi, duke ditur që të gjitha llojet e aplikacioneve telefonike, e-mail e tjere tjere, sa do që ne e dim që mafia ka shpikur dhe aplikacionet të reja që nuk njihen nga policia, pa tjetër që zbulohen, sidomos me ndihmën e ndërkombëtarëve të cilët spak u kujdes shumë ti falenderonte ditën që u bë arrestimi Ilir Metës. E them dhe njëherë, është e trishtueshme që merren me 2 gjëra. Një, pse u arrestuan atë mënyrë, që s'kishte rrugë tjetër, sepse kundër përgjigjet personi ashtu nuk ke si ta marrësh ndryshe. 2, pse doli gjoja dosja. Të gjitha këto janë gënjeshtra. Të dyja këto heqin vëmendje, janë dinake, diabolike. Të dyja këto që po merren sidomos opinionistët dhe mediat të ndryshme, për të orientuar shqiptarët drejt një mënyre të menduar të infektuar me dashje, e bëjnë vetëm e vetëm që mos merret dikush me veprat, pasi po lexojnë veprat, edhe kokat e mëdha të biznesit dhe të medias i kanë në tavë. Edhe e them, kjo dosja e Metës është vetëm maja e icebergut. Do të ketë arrestime të tjera, zonja Gjikondi? Besoj se do ketë patjetër procedime,
Në rast se do reduktohen vetëm këtu do ishte për të ardhur keq, por mendoj që aty ajo dosje është një vatër qelbi infeksioni e shumë ish titullarëve të lartë shtetit, biznesmenëve, mediave etj. Se si janë të gjithë janë bleksu me njëri tjetrin, në kurisë të pasurive kombëtare, në kurisë të bërjes së ligjeve në mënyrë mafioze, në kurisë të marrjes së licencave për shfrytëzimin e pasurive natyrore në mënyrë mafioze, do janë të pasra fare, sepse ata nuk e kanë pritur kurrë që do vinte kjo ditë. Prandaj i kanë bërë dhe kaq trash gjërat dhe i kanë provat kaq të qarta. Kurrë nuk kanë menduar që do vinte një ditë që do ishin përpara drejtësisë dhe do përgjigjeshin për gjithë ato kusure që i kanë bërë shqiptarëve në 30 vjet. E kuptoj. Fakt Flogert, do doja të pyesja pak. Duke sikur Berisha dhe deputetët e vet po e braktisin metën në momentet më të vështira, e shikon këtë gjë sepse ata dje ishin në Strasburg, kishin pankarta për Saljanin, kishin për Berishën, për metën unë nuk pash, por duke dhe në anën tjetër që duket se ditët më të vështirë të jetës tyre çifti Meta Kryemadhi ishin as ishin gati 7 veta para dyerve të GKK-s. Nëse mundem normal doja të thoja vetëm diçka të shkurtër në raport me atë që tha pyetjen që i bëre Brisit më herët. Po. Ta e kanë kuptuar që e ka marrë ferra uratën dhe shejtani ka dalë nga shishja që kur është dënuar Sajmir Tahiri, që u dënua nga gjykata e lartë dhe pastaj u ridënua, u rigjykua nga GKK-ja që sapo ishte krijuar. Pra që në atë moment, ku gjykata e lartë nuk e çonte në burg Sajmir Tahirin, por GKK-ja e çoi në burg, u kuptua që prisni se shejtani ka dalë nga shishja. Ilir Meta e ka kuptuar që në momentin që ka investuar tek çadra e Lulzim Bashës për të mos shkuar dhe për të mos votuar vetingun. Ilir Meta e ka kuptuar që në momentin që zgjodhi të pranonte postin e presidentit, dhe pse do e vriste politikisht, vetëm që të kishte mundësinë që të propozonte gjyqtar për tek gjykata kushtetuese në post në rolin e presidentit kështu më radh. Pra e kanë kuptuar pasi e kanë votuar në 22 korrik të 2016-s, e kanë kuptuar çfarë kanë bërë dhe i kanë futur stërkëmsha vazhdimisht ligjeve të reformës në drejtësi. Kjo sa i përket pyetjes së parë. Sa i përket braktisjes së Ilir Metës, le të themi, nga ana e opozitës. E para herë duhet të themi qëllimin e asaj protestës së opozitës në Strasburg. Domethënë shkon tek një nga krijuesit, bashkautorët e reformës në drejtësi dhe mbështetësit e SPAK-ut dhe GKK-s, dhe i thua që kemi një gjykatë dhe një prokurorin Tiranë që po na godet liderin e opozitës. Po ku po ankohesh? Si të shkosh dhe të ankohesh tek një print që fëmia yt është i keq. Pra po i thot Bashkimit Evropian opozita që produkti juaj nuk është i mirë se po na godet këtë, por ne duam të vim në Europë. Domethënë ja është absurde që këtu. Por e lëm këtë pjesë sepse ajo është e drejta e tyre, ata e mendojnë ashtu, le ta bëjnë. Braktisja pastaj që i bën opozita Ilir Metës është krejt e kuptueshme dhe krejt e drejtë për mendimin tim. Po pse është e drejtë Flogert? Ata kanë qenë bashkëqytetar. Jo. Ilir Meta nuk ka qenë i ndershëm në raport me Sali Berisha. Po për ndeshmërinë politikën shqiptare këto 33 vite s'kemi parë. Më dëgjo, po flas për periudhën after SPAK, pas SPAK-ut, për ato epokën që Brisi ka bërë një shkrim brillant për të. Pra, kjo epoka e dytë ka një problem, ka patur një kresh dhe një lloj konflikti interesash mes doktorit dhe Metës, që tani mund t'i kenë sheshuar, sepse janë të dy në të njëjtat kushte, por dje e kanë patur. Në momentin që Sali Berisha i shkret nga kati 8 mbante fjalime me i grusht njerëzish poshtë, Ilir Meta e la për mbi 6 muaj vetëm. Nuk i shkoj asë një ditë. Sepse, po i jep të mesajin ndërkomtarve, që unë mund t'jem ai lider i ri opozitës, me mua mund të merëm i vesh, po vetëm më amnistoni nga këto halët që kam me drejtësi. Dhe sa, Ilir Meta ka luajtur rëndshëm diplomatikisht dhe me mesajë dhe me simbolika për të thënë ndërkombëtarëve që unë nuk jam me doktorin. Ja dha vulën dhe logon e tij doktorit në zgjedhje,
Dhe ju tha ndërkombëtarëve tani unë ja jap, po unë dhe mund t'ja marr. Unë dhe mund ta azgjestoj politikisht Sali Berishën. Në momentin që ai e pa që nga ana tjetër ndërkombëtarët nuk i ofruan për të bërë këtë marrëveshje të pistë me të, ai veshi bluzën Fri Berisha dhe shkoi poshtë balkonit. Mirë, po këtë Berisha nuk e harron. Berisha nuk është budalla. Ai e di që Ilir Meta ka shkuar aty poshtë balkonit për hallin e tij dhe jo për hallin e doktorit. Se kur kishte hallin doktorin, kur kishte hallin doktori, ai tentonte të shpëtonte lëkurën e tij në kurriz doktorit. Thën këtë, ata kanë vepruar drejt, sepse e para ai nuk është një politikan që mund t'i zihet besë dhe e dyta elektoralisht Ilir Meta është ndoshta sot që flasim i parëndësishëm. Çfarë dua të them? Partia Ilir Metës është rritur nga 2009-2013, sepse demokratë të shumtë për të mbajtur vendin e tyre të punës kaluan nga Partia Demokratike në 2013 tek LSI-a dhe qëndruan ruajtën vendet e punës, drejtor lëqet e kështu me radhë. U rrit edhe më shumë me Ramën sepse menduan që te LSI-a gjendet më lehtë punë dhe pasi ra nga fiku në 2017, pra ra nga pushteti, të gjithë njerëzit që kishin rreth e qarkë të LSI-së shkuan tek partitë e tyre respektive, se demokratët thonin opozit për opozit, rritë tek PD-ja, socialistët thonin po shkoj sërish të pushteti, su në fundja fundit socialist jam, pavarësisht se jam të LSI-ja. Në këtë moment, ne kuptojmë që partia e Ilir Metës nuk është gjë tjetër verse një parti familjare, ngritur ambi ca baza klienteliste që nuk ka asni struktur, asni vler, asni parim, asni moral, asni dhe si që lindi dhe u rrit ashtu duke ngrën pushtet, vdes duke mos i dhën pushtet. Në këtë mënyrë, Sali Berisha po bën atë ose po qonë në fund atë që nisi Basha në 2017. Atë që nisi Basha në 2017, për ta eliminuar... Kjo është praktikisht azgjestimi politik i partisë Liris. Basha e nisi. Zonja Gjikondi, ju vetë si e shikoni, të shikoni një braktisje nga Berisha, apo ata halli për bashkët nuk mund t'i leqet braktisin njëri tjetrin, apo një strategji komunikimi? Jo, mendoj që marrëdhënët e LSI-së me të gjithë shqiptarët, se është turfën e talin të themi partia Liris, a janë bakë një cilësia, marrëdhënët e LSI-së me të gjithë njerëzit kanë qenë gjithmonë të vritur ambi marrëdhënë e interesit. Edhe brënda antarët e LSI-së me Ilir Metën, do mos gjatë gjithë kohës që e ka konsumuar pushtet një majtas, një djathas, kanë qenë gjithmonë vetëm marrëdhënie biznesi. Në rast se Berisha ka disa simpatizantë të tij dhe ka arritur të ketë frymë tek të ngjashmit e tij, njerëz që janë agresiv, konfliktual dhe i shkojnë me pasion, një gusht i vogël, po i shkojnë poshtë balkonit, i shkojnë ku del ai e gjitha, Ilir Meta nuk ka as këta, sepse çdo marrëdhënie njëre të ka pasur biznes, një tjap. Edhe kur vjen dita që ti e përpara një sekretit të tillë, quhet sekret me gjithë se Meta e di që kjo është më minimalja që i kanë zbuluar dhe është i vetëdijshëm prandaj edhe është i tërbuar, pa tjetër që nuk do kesh më asë njeri këtë dera bugut, plus që këta të PD-së të gjithë nuk e duan Ilir Metën, pasi gjithmonë ai ka konsumuar më shumë pushtet se sa ju ka dhënë atyre vota. Do të thënë, ata nuk kanë pasur një mishërim ose një trupëzim natural PD-ja me LSI-n. Ka qënë një pazar i pasër dhe gjithmonë këtë PD-s e kanë parë me neveri, nuk e duan, nuk e kanë dashur në kumë në pushtetit tyre, jo më tani. Dhe për pëson, nuk do thoja të një të njëgjë, sepse pjell e ati krau është, parashtirë se PS-s dhe PD-s, përveç kusurëve që kanë këto dy forca politike, Ilir Meta ju mësoj, si mjeshtë që është, ju mësoj mësimin e korupcionit kriminal ndaj Shqipërisë. Të dy palëve, donë, ai ku ka qënë ai, jo vetëm që ja mësoj, por arriti të kryon të dhe një si imunitet dhe një relativizim dhe një ambientim të gjithë shqiptarve që po tishe me LSI-n, do bëje karierë, do ishe korruptuar, do kolitesh e ke Monika dhe ke Meta, por nuk do të gjente asgjë. Edhe në rast se do të gjente gjë, do të gjente gjë se ti zihesh me këta të dy, jo se kishe shtet dhe jo se kishe drejtësi. Prandaj e rithem që rënja e asaj kështjeje dhe korrupsioni ka qenë një çlirim i madh moral për kombi shqiptar. Do të thonë, është shumë më shumë se sa ndalimi i Metës.
shumë më shumë është poshtrimi një filozofie që i ka ulur kokën një kombi, që i ka ambientuar atë me korrupsionin, aqsa ka dhe i dhujtarë të cilët thonë që pse u arrestua ashtu, është më minimalia, po të din shqiptarë çfarë ka bërë ai, të merrohen. Çfarë ka bërë jo vetëm në krim ekonomik, edhe njerëzor. Prandaj do ishte mirë që ne në rast parë të shikojmë nga ta kemi marrëdhënien me vlerat, jo me personat dhe jo me epokën. Ta kemi gjithmonë marrëdhënien dhe kutin ton matës me vlerat e një kombi. Fak zonja Gjikondi, nëse qëndrojmë në këtë moment, nëse marrim duke qenë se ka një hetim ndaj metës, por nëse meta dënohet, mund t'i sekuestrohet pasuria sepse në fund ditës asnjëri nuk e kënaq burgu i askujt, por ne duam të dim ato pasuri që janë vjedhur, a mund t'ju sekuestrojnë politikanëve, qoftë Metës, qoftë Berishës, kujdo që është në hetim dhe kujdo që ka shkelur dhe ka vjedhur këtë vend? Unë e them gjithmonë që këta lloj politikanësh duhen goditur aty ku ju dhe më shumë dhe aq sa blejnë. Ai ka bletur aq sa ai korrupsion kriminal që ka bërë ndaj shqiptarëve. Në çdo fush që ka pasur mundësi të shërbime publike, të pasurive publike, aty ka rrjepur Shqipërinë. Nuk ju është bërë vonë fare për Shqipërinë, nuk ju është dhimbur fare shqiptarët. Aty do goditen. Aq sa blejnë, aty do goditen. Se burgun e bëjnë ata, po na mos kaqë se aty i kanë pasuri. Sa aq ajo është janë si harpagoni, aty e kanë mendjen. Puna është ti godasësh aty ku ju dhëm. Ty si të japësh dhe një mesazh për gjithë shqiptarët. Është mirë të zbulohen të gjitha pasuritë, të bëhet një hetim pasuror qilizëm. Bles ky është lajmi. Që Zoti Meta ka dhe një çështje tjetër që nuk i ka mbaruar, që s'është bashkuar me këtë çështjen e parë, është hetimi pasuror. Aty do shikojmë ne, shpresoj, një qilizëm të spakut, të gjitha pasurive brenda dhe jashtë, të tundshme dhe patundshme, nën emra të ndryshëm, edhe nën kopertura të ndryshme. Pra ka dhe një hetim pasuror që nuk është përfshirë me këtë. Pasuror. Po, edhe Berisha dhe Meta ka në procedim dosjen e hetimit pasuror të dy, që ende nuk ka lidhje fare me këtë dosjen e klubit Partizani që sot i konfirmohet Berishës. U shtyr vendimi përsëri. Po normal, sepse gjithmonë avokatët kërkojnë kohë të njëjë me dosjen. Ne janë stile shumë njëra nga ne juristët, po gjëra po. Sado që mund të ashtyn, do vi një moment që do përballesh patjetër me realitetin dhe me veten, edhe me kombin. Dhe tani dhe hetim pasurori Metës dhe i Berishës nuk kanë lidhje fare me dy procedimet, të Metës për korrupsionin dhe të Berishës për klubin Partizani. Jam e bindur që mbarimi dhe hetimi atyre dy dosjeve do e pasurojnë akoma më shumë dhe do vërtetojnë që kanë pasuri që s'kanë bërë fare me klubin Partizani dhe ka pasuri që s'kanë bërë fare me Çesdian edhe me shumë korrupsioni që gjoja janë në dosjet fillestare. Dhe gjëja më e madhe dhe e bukur e spakut është që po gjymon pasurin, po gjymon lekun. Nuk po merret si prokurorite më pashme ose si prokuroria e tanishme civile, e cila për vendimin tim ka një rol mediokër totalisht përballë fuqisë dhe goditjes që po bën spaku në historinë e drejtësisë shqiptare. Flugert, hetimi pasuror mund ta trondisë shoqërinë shqiptare sepse ne kemi ditur të patën flitet gjithmonë në kafenet e popullit, atje ku është parlamenti, e thoshe, këshu e kompozonte Balzaku njëre një kohë kafenet e popullit. Po tashmë do duhet shojmë, do të ronditet shoqëria shqiptare, sepse ne njëre në këto momente pak kemi marë dhe po diskutojmë nga mëgjezit deri në dark, pak informacione që shikojmë që Berisha 5 shtëpi, Meta, Vil, 11 banjo, e ku ta di unë? Hamam, kështë porosit hamam. E kupton ti sa të përshtyr që jemi? I thoshe bashkëshortes në telefon, dua një hamam, le banjën e Macës, po donë të hamam. E këtë donë të qa koncepti megaloman, idiot, kemi fshataresk, donë të hamam. Flogjo. Kupo siste vilën. Jo, jo, të drejtë më të drejtë ka Brisi, po Brisi e bën matjen me kostumin e saj. Bris, tani se cili ka ato masat e veta, e kupton, Iliri ka qenë i shëndosh atëherë dhe ka kërkuar dhe sauna për të rënë nga pesha, se plus hamamit kishte dhe sauna në qofse të kujtohet ai pjesa e mesazhit, do të dhe sauna dhe hamam. Po, po, edhe banjë për Macën. E, pa tjetër. Sa gjuna jemi shumë turk, shumë gjuna. Shqiptarët s'kam banjë për vete, jo më të kishin për Macën. Ajo që
më lindi tani tek sa gjoja brisin, është fleta e fund, ajo rreshti i fundit i para fundit, sepse i fundit ishte që ka prezumimin e pafajësisë Meta, por paragrafi i para fundit në dosjen e Metës, ku SPAK-u falenderonte disa shtete për bashkëpunimin. Falenderonte SBA-t, falenderonte Çiprën, falenderonte San Marinon, falenderonte Austrinë e kështu me radhë. Dhe me çka më lexuar në dosje, kjo historia e Çiprës që përmend SPAK-u nuk ka lidhje me këto akuzat që po flasim tani. Do të ketë lidhje me atë që tha Brisi, me hetimin pasuror praktikisht. Kupton? Sepse po. San Marinon e mirë kuptoi unë që e falenderon SPAK-u sepse atje janë bërë operacionet e jo, e zonës kryemadhe. Kishte dalë që brenda 3 orësh 12.000 euro. 12.000 euro, po, te Perreti, te dyqani Perreti. Nuk ja di me emrat në fakt dyqaneve se... Ajo që më kërciti, ishte Çiproja. Ose Austria. Po Çiproja kryesisht, sepse në Austria i ka bërë ndërhyrje. Çiproja është një lloj vendi që është një lloj parajse fiskale, le të themi, e politikanëve të korruptuar e tjera si. Kështu që sigurisht që kjo përmendje e Çiprës është një sinjal për atë hetimin pasuror. Pastaj a çuditën shqiptarë? Pra, jo. O Flogert, ndjes. Jo, jo. Mund të ketë po. Jo, ndjes. A e di, po mund të ketë pasur dhe agjencitë huaja të cilët kanë ndihmuar sepse dhe me dosjen e Berishës agjencitë huaj zbuluan shtëpit në çdo vend të Europës. Patjetër, po un po them që nga këto shtete që përmend SPAK-u, i vetmi që më del nga llogaria e dosjes është Çiproja. SBA-t i mirë kuptoi un. Është ai biznesmeni, ai operon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ai ka bërë pagesën në SBA për lobimin e Metës. Edhe San Marinon kur ka shkuar kryemadhi dhe ka kryer vizitat. Shuriri. E, bravo. Edhe Austrin ku ka shkuar Meta vetë kështu me radhë. Çiproja nuk ka lidhje me akuzat që ne flasim. Dhe Çiproja është një parajsë fiskale ku bëhet fjalë për ato tjera që tha Brisi me shumë mundësi. Që do të thotë, dhe ky është lajmi mirë, që letër porosit nga Çiproja kanë ardhur edhe për hetimin pasuror. Mund të shtohet më vonë kjo si barë mbi Ilirmetën. Pra është vetëm fillimi. A habitën shqiptarët? Jo, nuk habitën shqiptarët, o Erman. Unë nuk kam parë këto ditë që shqiptarët t'jenë të habitu. A, kam parë që janë të knaqur. Kjo është tjetër gjë. Kam parë që janë të lumtur. Kjo është tjetër gjë. Por, kjo lumturi, po e them kështu, kjo knajsi që shqiptarët ndjejnë, teksa shohin për para drejtësisë njerëzit që i kanë qeverisur dhe si pas perceptimit tyre dhe si pas akuzave të SPAK-ut e kanë zhvatur këtë vënd, është një barë e rënd mbi SPAK-un, që t'jemi qartë. Pra, sa më shumë unë kam besueshmëri të këti, aq më i madh do jetë zhgënjimi në qovë se ti nuk do arrish në prishmërit e mija. Tani SPAK-u ka i detyrë shumë të rëndë. Ka bërë një akuzë me disa vepra penale që i parashikon Metës dhe kryemadhit, por nga ana tjetër ka nisur dhe këtë hetimin pasuror. Shqiptarët dhe ne njerëzit e medias dhe juristët patjetër që janë të pavarur, jo ata që kanë ngrënë çorbën, do jenë të shqetësuar nëse Ilir Meta do dënohet, fjala vjen nesër, për 12.000 euro. Ha? Se kjo do ishte qesharake pastaj. Se ne nuk e dim, po për vilën në lajz nuk thuhet asgjë që kanë. E kupton? Për shkollën e fëmijëve thuhen disa gjëra aty që do i paguën te shatku, po pastaj Brisi tha fjali tjetër që ti e kalove pak si pa zhurm, po Brisi te kaloi pjesën e korrupsionit. Brisi shkoi ose dëgjova unë gabim, po që akuzohet. Nënkuptoj një kriminal dhe gjakatar kur foli për Ilir Metën. Apo e kam e gjova gabim, Bris? Jo. Sepse unë them që ai që nuk do kombin e tij dhe grabit në këtë mënyrë kaq kriminale, to të tjera s'kan asnjë vlerë për që ti bëj dhe ato. Don nuk ka rëndësi jeta e një njeriu. E ka sepse kam dëgjuar. Nuk ka rëndësi fare jeta e një njeriu.
përpara plusi tani që po zbërthejnë të gjitha këto Sky. Ka akuza publike në fakt Flugert. Po pra, po eksakt pra, po më duk sikur i përsëriti Brisi, prandaj doja me që e kisha përball, thash ta korrigjoj. Në fakt nuk ka zonja Gjikoni se një njerëz që vjedh vendin e vet e përdhos mund të bëjt çdo gjë. Patjetër. Qëllimi është të kon mjetin pastaj, nuk diskutohet. Ilez gjaj që më trishton më shumë, më fakt Flugert po të më pres është që këta kur grabisin dhe vjedhin, janë trima. Kur kapen, bëjnë që si bëjnë. Vëton, mënyra më e ndyrë, më e shumëtuar. Don, imagino të faqëni, edhe ne kemi përgjegjësi tona, se të vetëm faji tyre. Është faji edhe mbarë një shoqërie që mësohet me kështu kalbuzimesh, në mënyrë progresive, ambientohet, edhe të duket si pjesë e jote, e kjo pjesë e kancerogjene dhe infektuar. Normalizohen, si normalizohen. Vilez, dëgjojmë dhe ligjërime që mbante bashortja e ti dje, ku justifikon të gjitha. Jo po këshu, jo po ashtu, dhe gjëja më shumëtuar është ku përdorin fëmijë, ku përdorin familjen, jo po kancer, jo po smundja, dhe po ta bësh reflogen, nuk është politikania e parë që i përdor familjarët. Këta sa herë kapen me presh në duar, gjithmonë fusin familjarët e tyre, hallet familjare, bëjnë melodrama, qurre, lotë, thushti tani, ndërkohë që përgjegjësia dhe vepra penale nuk ka, o e ke bërë ose ke bërë, këto sentimentalizmat për të prekur njerëzit, për të justifikuar, a le pastaj që, si duket atë, ajo nuk pyet më njerit që ta këshilloj, sepse një avokat i mirë dhe thoshe që zonja e pandehur, të lute, mos fol, sepse çdo gjë që flet ti, që tani që të shapur çështja, është provë për gjykim edhe merret si dëshmi. Ka thënë aq shumë gjëra dhe ka përmendur aq shumë emra që nuk kishin realisht në dosje, saq që të duket sikur gjej një telenovel, narrativën e një telenovele me motra, vllaj, ky biznesmeni, edhe nuk e bënte pa dashje, e bën për kastile, që të përfshi dhe njerëz të tjerë në proces dhe në gjyq. Ata që kjo ju ka dhënë buk, nga buka jonë, kuptohet, ti thotë se ajo dhe gazetarët i kanë ndihmuar, thotë gazetarët. Po. Zonja Gjikoni po kërcënon, a është gjuhë kërcënuese apo gjuhë shoqërim? Kërcënim. Biles, unë kam dy ditë që i bëj thirrje Elisa Spiropalit, pasi Komisioni i Etikës së Parlamentit Shqiptar nuk ka reaguar përballë një skandali. Pra dje zonja Kryemadhi ka shkuar në ambientin e Parlamentit të Shqipërisë dhe ka kërcënuar me vrasje policat që bën dalimin e Ilir Metës. Dhe kjo është e tmerrshme, se hajde dhe ta bënde në rrugë, se Selin nuk shkon dot ajo, se ka dëbuar Meta nga Selia. Po të shkosh ta bësh me logon e Parlamentit Shqipëris, dhe ko Parlamenti është institucion që duhet i mbroj punojësit e shtetit, i kërcënoj me vdekje, sepse është e treta herë që ndodhë. Berisha që i emrat e policëve që arrestuan Predi Belieri, na e qoj në Greqi, dhe na e shkuan i mediat greke emrat e policëve të shkret. Berisha doli në balkon, lexonte emrat e policëve. Kjo del aty dhe thot dhe fjalë nga më të ndyrat, edhe për moralin e një politikane dhe të një gruaje të një nëne. Pastaj thot dhe do e gjej kush janë se Shqipëria është e vogël. Dhe ne jemi një shoqëri e tërë, e ngrirë, e mpirë, që nuk u dalin për zot institucioneve të shqiptar, vetë institucionet heshtin, sidomos titullarët e lartë, se dhe ata e kanë ngrënë një luftëtor me këtë familje. Edhe kemi arritur në një paranoj të frikshme që ne nuk bëjmë dot ata që zbatojnë ligjin. Që kjo duhet ndodhë normalisht. Flugert. Prandaj them që jo vetëm po ja sa ta mbaroj zonën Gjikon. Jo vetëm për pjesën e policëve, por po të dëgjosh me vëmendje ligjërimin e saj, i gjithë ligjërimi është indirekt kërcënim për personat që kanë qenë pjesë e gjithë përfitimeve të kësaj familjeje. Flugert, gjuhë kërcënuese, simbolik, më ndihmoni, kam nevojë, apo nëse unë shkoj aty brenda bashkë me burrin tim, do t'ju marr me vete? Nuk përjashtoj njëra tjetrën. Tani, faleminderit një herë që e hape këtë çështjen e deklaratave të Monika Kryemadhit, sepse me ato që ka thënë Monika Kryemadhi, na e ka lënë të kuptohen të gjitha pothuajse. Pa dashur të përsëris ato që tha Brisi, për shmëndurinë e sulmit ndaj shtetit dhe shmëndurinë nga ana tjetër të mos mbrojtjes të gjitha shtresave të shoqërisë, pra jurist, gazetar, qytetar, një lloj pandjeshmërie ekstreme ndaj shtetit, ë? Dhe kjo është një farë mënyrë një faj që ne e kemi. Por Monika Kryemadhi dje ka patur dhe çdo ditë që ka dalë, na ka thënë disa të vërteta, Ermal.
E vërteta e parë ishte tek deklarata e saj ku thoshte që unë nuk do merresha më me politikë. Por me që na ndodhi kjo, unë do rikandidoj për deputet. Çfarë nuk kupton kjo? Këta e shohin politikën dhe deputet Lëkun si mburoj për të mbrojtur nga drejtësia dhe jo si instrument për të shërbyer qytetarëve. Se për çfarë është një deputet? Ai deputeti përfaqëson interesat e një komuniteti X atje. Në Dibër fjala vjen unë, në ku diun Brisi e ti e kështu me radhë. Në këtë kuptim, ajo na fal Roberti po të pengoj, po të ndërpres. Pa atë skenën që kishe marrë flamurin e Partisë Socialiste dhe kishe buluar të ndonjëra, të duk normale ty? Edhe bënte shëtitje? Dakord, më dakord, ajo pastaj mua, është... Në fillim s'mu duk, mua më duk si një shalli vendosur për çështje mode, po kur pash nga afër... Ai flamur ishte, por nuk më shqetson ajo. Mua më shqetson filozofia, jo, në kuptimin që më shqetson filozofia... Këto janë mesaje që jepen edhe shqiptarve. Më kupton? Se politikan është model. Edhe imagjino tani, edhe gjua e saj për vetë gjyqësi, për hakmarje, është tjere dhe për shqiptarët e tjere. Pra të, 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 ajo e flamurit, në prapanit, më falë tani, se më flasë shu, është shumë e rëndë. Pa tjetër, më pa tjetër, parti politike. O Brisë. Ja ka ngrën bukën, pra saj partia është aty ku është tani. A i dipë se nuk më impresionoj mua kjo gjest. Sepse ata shkuan dhe i vun flakën se listë Partisë Socialiste më. Dhe më thonë, kanë bërë dhe më kisë se kaqë. Nuk është kjo problemi. Kanë kaluar në ekstreme. Kjo ka qënë pjesa se familje posërishë. Jo, zonja Gjikoni thot është ndryshe militantët dhe ndryshe ti si kostum. Pa tjetër pra. Jo vetëm kaqë, po është një kostum që nga jo parti ka dalë dhe ajo parti dha shansin të grabisë shqiptarët në këtë mënyrë. Pra po, dhe me atë gjest, ajo vetëm sa vetë përjashtohet dhe nga i fundit që mund t'i shkon të ndërmën të identifikohet me zonjën Kryemadhi. Unë e shoh si bumerang atë, po e para në makro është filozofia këtyre e mendimit. Pra këta mendojnë, doktori, Meta, Monika, dhe shpjegojnë një realitet që ka ndodhur pak muaj më parë. Pra Sali Berisha mori me dhunë, me hunjë, me flakadan Partinë Demokratike nga Basha, dhe pasaj e mori dhe me njërës pa tjetër se ne e din që i ka 10 njërës nga mbrapa, dhe Ilir Meta shkatroj familjen biologike për të partin, sepse këta mendojnë që të pasurit një parti politike është mburoj për fatin e tyre juridik nesë në gjukat. Kjo është e para që demonstroj Monika Kryemadhi. Tjetra që demonstroj Monika Kryemadhi është kjo, që ne i japim vlerës jetës tonë vlerë e malë duke bërë atë që dimë bëjmë dhe nga pëlqenë. Brisi si aktiviste, si juriste, ne si gazetare, kështu me radhë. Ilir Meta, gjën që shion dhe nuk jeton do të pa të, është politika dhe të bërit ato që kemi parë. Pra të bërit politike që anë i, pazare që anë i unë, që nësi ka. Dhe Ilir Meta sot është në një paranoj, dhe kjo është e vërtetuar nga më shumë se 10 burime, jo 2 burime, pran ti dhe pran Kryemadhit, është një paranoj që të gjithë të zezën që e ka zënë sot, ja ka bërë e shoqe. Dhe këtë